Kushdo mund të ndihmoj në përmirësimin e qytetit duke mbjell pemë, tha kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj, duke i konsideruar ripyllëzimin një mision për të shmangur emergjencat natyrore. Përveç qimëngët, vishni çizmet elastikut, jemi gati për stilin e mbjelljeve, e fillojmë me 2500 këtu në Baldushk, po unë besoj që këto numrat janë gjithmonë të pamjaftueshëm. Tirana s'ka nevojë për 1 milion, Tirana ka nevojë për 10 milion pemë. Kryetari i bashkisë bëri thirrje ndaj donatorëve të mëdhenj që të kontribuojnë me pemë dhe jo me konferenca e seminare nëpër hotelet e Tiranës. Ne mundohemi sa do të mbjellim në Tiranë, nuk mund të shqyem çdo trotuar edhe çdo rrugë sepse aksa rrugore kemi trashëguar që nga koha e komunizmit, madje më tej që nga koha e fashizmit. Kështu që në këtë sens Tirana me akset e veta është ajo që është. Dhe ne do bëjmë maksimumin në çdo xhep apo dhe në çdo balkon e tarat që ne gjejmë një mundësi për të mbjell. Velia e vlerësoi faktin që shumë të rinj e fëmijë kanë mbjell pemë si për ditëlindje, për të afërmit e tyre apo edhe për mot, por që në finale kanë ushqyer mushkrit e Tiranës me oksigjen.